Duke marrë shkas nga ankesat e qytetarëve për infrastrukturën rrugore të rënduar, kamera e televizionit Adrianet këtë herë ndalë në lagjen 11 të qytetit të Durrësit. Pamjet filmike flasin vetë, janë rrugica me asfalt të copëzuar ku nuk është investuar prej kohësh. Kjo lagje, edhe pse ndodhet shumë pranë qendrës së qytetit, është lënë në harresë nga organet e pushtetit lokal, të cilat nuk kanë ndërhyrë për përmirësimin e situatës. Skandaloze, gjë më keq nuk ka ku shkonde, jo vetëm këtu. Po gjithandaj, duhet të shkatëruar plotësisht. Nuk ndodhet shumë pranë qendrës, nuk është turp kjo. Po shumë turp, po. Ja që faktet janë shumë kokforta. Duam apo s'duam neve është nga 90-ta e këtej çdo gjë është shkatëruar në Durrës. Nuk ka qenë ky Durrës. Ne që e njohim, që jemi të vjetër, që e njohim për shumë vitesh. Durrësi ka qenë shumë ndryshe. As nuk përmbytështë, as nuk ashtu tani gjithçka. Kam e fund. Gjendja rrugës është shumë e keqe, po nuk është puna që është vetëm kjo rrugë. Po thuj në shumë rrugica të lagjes janë hapur dhe nuk ka punëtor që t'i riparojnë. Dhe kjo është një mungesë organizimi nga ana e bashkisë. Jo vetëm në gjithë rrugët e Durrësit, sidomos kur bie shihir, se un jam ke lagja 5, të gjitha ato tubacionet edhe rruga re që ushtru që të çon tek stadiumi, ushtruan me tubacione të vegjël për të thith ujin. Kështu që detyrimisht nuk thithin ujë. Edhe bëhet sikur me qenë Venecia Durrësi. Makina dy, ande, makina këte, groba të prishura. Ja shikoll tani ku grëvishi makina një që janë gjera që duhet të reguluar. Sidomos qendra e Durrësit. Lagja 11, aq më mi që është sekretari i bashkisë që është në këtë lagje. E shumë të kuadra të tjerë që janë në këtë lagje. Nuk u intereson shumë, nuk e dizë si e tek. Urdhosh ti shiko prëzit, ti shiko të kruaj sa e ka bërë të gjerë. Që nuk kalon dot. Një nga problematikat kryesore të Durrësit është mungesa e rrugëve të denja për imazhin e një qyteti turistik. Fenomeni i rrugëve të prishura e ku nuk investohet prej kohësh është prezent si në rrugë kryesore ashtu edhe në ato dytësore, si në zonat periferike ashtu edhe në ato shumë pranë qendrës së qytetit bregdetar.